Kryeministri i Republikës së Shqipërisë Edi Rama ka qëndruar për vizitë një ditore në Kosovë bashkë me kabinetin e tij. Në fillim Rama është pritur me ceremoni shtetërore nga kryeministri i Kosovës Albin Kurti në oborin e kryeministrisë. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama tha se po, Serbia po bën manovra teatri në veri të Kosovës. Rama pas takimit me kryeministrin Kurti në një konferencë të përbashkët, shtoi se Serbia duhet ta njohë realitetin e pakthyeshëm që është se Kosova është e pavarur. Sot jemi dëshmitarë të manovrave teatrale ushtarake të Serbisë në kufirin me shtetin sovran të Kosovës. Ato manovra nuk mbrojnë në fakt qytetarët serb në veriun e Kosovës. Sikundër pretendohet nga udhëheqja e Beogradit zyrtar, madje edhe nga disa fantazma generalësh të ushtrisë së mundur në fushën e luftës më shumë se 20 vjet më parë, që sigur kanë dalë nga varri me pretendimin që po mbrohet integriteti dhe siguria e qytetarëve serb në Kosovë. Fakt, qytetarët serb në Kosovë jetojnë të pakërcënuar nga askush, madje, fjala vjen, ju paguhen edhe faturat e energjisë elektrike nga qeveria e këtij shteti këtu, si askujt askund, jo vetëm në Ballkan, por edhe në botë. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka bërë të ditur se mbledhja e përbashkët me qeverinë e Shqipërisë do të mbahet në muajin nëntor. Në konferencën e përbashkët për media pas takimit me kryeministrin e Shqipërisë Edi Ramën, Kurti u zotua për ngritje të bashkëpunimit me Shqipërinë. Albin Kurti ka folur sërish për situatën e krijuar në veri të vendit, derisa tregoi se gjatë ditës ka pritur në takim generalin e KFOR-it. Kurti shtoi se nuk ka informacione se mund të ketë ndërhyrje në veri të vendit nga KFOR-i, pavarësisht të raportimeve nga mediat, por sipas tij të gjitha vendimet merren në pajtueshmëri me policinë që ndodhet atje. Biseduam për të gjitha fushat e qeverisjes sonë të mirë dhe në veçanti u zotuam që e shohim si te e rëndësishëm koordinimin dhe sinkronizimin gjithandej. Në takimin e sotëm biseduam edhe për avancimin e zbatimit të marrëveshjeve ekzistuese ndërmjet dy qeverive tona. Nga viti 2014 e deri më tani janë mbajtur 6 mbledhje të përbashkëta mes dy qeverive, ku janë nënshkruar rreth 150 marrëveshje, memorandume dhe protokolle. Biseduam edhe për mbledhjen e përbashkët të dy qeverive, për çfarë u vendos që të fillojnë përgatitjet nga dy kabinetet tona, me synimin që mbledhja e përbashkët të jetë në gjysmën e dytë të muajit nëntor. Krahas kryeministrit Kurti, Edi Rama është takuar edhe me Memli Krasnikin, kryetarin e Partisë Demokratike të Kosovës, me Lumir Abdiqikun, kryetarin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, me Behxhet Pacollin, kryetarin e AKR-s, me Fatmir Limajin, kryetarin e Nismës Socialdemokrate, me Ramush Haradinajin, kryetarin e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, kurse është mbajtur edhe një ceremoni për dekorimin e Recep Tjoses, ku kryeministri shqiptar Edi Rama i dorëzoi medaljen Ylli i Madh i Mirënjohjes me rastin e 85 vjetorit të lindjes së tij. Në fund të vizitës së tij Rama ka zhvilluar një bisedë me një grup studentësh të marrëdhënieve ndërkombëtare në Universitetin e Prishtinës.